Një histori që dëshmon se asgjë nuk është e pamundur. Emin Haziri ishte vetëm 7 vjeç kur la vendlindjen dhe u nis drejt Italisë, me sfidash të mëdha. Familja e tij emigroi pa asgjë, duke përjetuar ditë të vështira në rrugë dhe duke kaluar netët e para edhe nën shkallë. Fillimet ishin të mbushura me pengesa, ai u përball me mungesë mundësish, pasiguri dhe ndjesi inferioriteti. Megjithatë, një gjë mbeti e pandryshuar, dëshira e tij për të ecur përpara dhe për të arritur më shumë. Dashurinë për gatimin e trashëgoi nga familja, nga shijet e fëmijërisë si byreku dhe flia, të cilat sot janë kthyer në burim frymëzimi për krijimet e tij në kuzhinë. Fal përkushtimit dhe punës së palodhur, Emin Haziri arriti të bëhej pjesë e disa prej kuzhinave më të njohura në Europë, duke punuar për krah emrave më të mëdhenj të gastronomisë. Sot ai renditet nga Forbes ndër kuzhinierët më të mirë nën 30 vjeç, një sukses që dikur dukej i paarritshëm. Historia e tij na kujton se origjina nuk përcakton fatin. Ajo që ka rëndësi është sa fort lufton për ëndrat e tua.